Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja uron kancelarin e i peshkvisë së Kosovës dhe të gjithë qytetarët e besimit katolik të komunës së Prizrenit me rastin e ditës së Pashkës. Kjo fest, bashkë me urimet që bartë mbrenda vetës, le të na shërbejë në forcimin e dashurisë për njëri tjetrin dhe kultivimin e tolerancës si vlerë të demokracisë për ne dhe brezat që po vinë. Dita e Pashkës uroj të na sjellë shëndet dhe lumturi në familjet tona, kështu uron kryetari i komunës Prizrenit Ramadan Muja, kurse këtë fest e uron edhe dega Partisë Demokratike të Kosovës në Prizren me kryetarin Menir Krasniqi, ajo e Lidhjes Demokratike të Kosovës me kryetar Haxhi Abdylin, Nisma për Kosovën me kryetar Sinan Aliaj, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me kryetar Lulzim Kabashin, PSDK-ja me kryetar David Këqirën, Bashkimi Demokratik me kryetar Zafir Berishën dhe subjekte tjera politike, Çani Mehmeti nga PD-ja, të cilët në mes tjera shkruajnë: në këtë ditë të gëzuar si që janë Pashkët, përzemërsisht i urojmë besimtarve të besimit katolik Pashkët duke uruar shëndet dhe lumturi në shtëpitë të tyre. Në këtë fest le të mbretëroj toleranca, mirëkuptimi, dashuria mes shqiptarve dhe të gjitha besimeve, kulturave dhe traditave tona.